historike, unë i drejtohem kolegëve të mi. Mos harroni këtë natë, sepse ne në Tiranë, në Tiranën që po jetohet ndryshe, po perceptohet ndryshe, po krijon një impakt tjetër social në të gjitha aspektet. Dhe kjo sonde nuk është një ngjarje e vogël. Dhe sigurisht unë jam edhe i keqardhur që shumë nga të ftuarit që ne i kishim bërë ftesa për kafse nuk na erdhën, por kjo nuk është në dobësinë tonë. Përkundërzi, ne do vazhdojmë, ne do luftojmë, unë dhe Genci dhe të gjithë ne, do luftojmë për të përparuar këtë vend. Sepse vetëm nëpërmjet artit, vetëm nëpërmjet këtyre akteve të mëdha, historike, ne mund të zhvillohemi, ne do konkurojmë, ne do vazhdojmë të jemi konkurent me Europën dhe më gjerë. Sepse vetëm kështu ne do të përparojmë, vetëm kështu do të bëjmë artin tonë të përbotshëm. Panajeri ishte edicioni parë që u hap sot, i panajerit të artit në Shqipëri, një panajer që mblodhi 400 vepra dhe rreth 100 autor veprash. Ne presim që të japim një kontribut artistëve nëpërmjet kësaj iniciative, që ato të shesin veprat e tyre. Kemi shumë artistë, kemi shumë vepra të bukura, dhe pse jo të jetë kjo një mundësi për të shitur ato. Expo dhe jetë e hapur për 5 ditë, jo si ditët e tjera të panajireve që ne i bëjmë 3. Këto janë 5 ditë të dedikuara plotësisht për artin, ku çdo kush që ka dëshirë të bëjë një dhuratë, që ka dëshirë të shtojë koleksionin e tij të veprave, mund të vinë të vizitojë Expon dhe të zgjidhë veprën e tij të preferuar. Nga takimet që kemi patur sot, qoftë me artistët, qoftë me dashamirësit të artit, shikojmë që është pritur shumë pozitivisht dhe këto të bëjnë që të vazhdosh luftën dhe të vazhdosh iniciativën për të bërë një panajir të dytë, një edicion të dytë arti. Po jo vetëm me shqiptarë të Kosovës edhe të Shqipërisë, po pse jo duke zgjeruar edhe në trevat e rajonit. Dhe me sa më shumë galeri, se ne kemi vetëm një galeri pjesëmarrëse dhe shumë artist individual. Pse jo të kishim 2, 3, 4 galeri dhe pse jo nga Ballkani? Donim 35 vjet pikërisht që të na vinte kjo ditë kur kjo fjalë do të zinte në vend, sepse ka 35 vjet që piktorët bëjnë ekspozita minimaliste nëpër galeri të jetë vogla nëpër Tiranë dhe sot po jepet një oportunitet kaq i jashtëzakonshëm dhe kaq do thosha frutëdhënës dhe shumë gjë e madhe që biznesi i kthehet më në fund artit. Ne kemi që në vitin 2015 që organizojmë Bienalen e Akurelit në fakt, dhe kemi sjellë mbi 3000 artistë nga gjithë bota, për të qenë vërtet. Kemi jashtëzakonisht eksperiencë në këtë fushë, dhe ndaj unë e pranova me njëherë ftesën e Galerisë Arteve Tiranë, si për t'i dhënë shembull dhe studentëve të mi, që ky është një rast i mirë që të fillojnë pa tjetër dhe ata të njihen me publikun, të njihen me biznesmenet, por mbi të gjitha është një sensibilizim që bëhet bizneseve dhe biznesmenëve për të thënë që arti është si qershia ambientore dhe është një produkt që ne jemi të barabartë me botën dhe me Europën.